Tregu ushqimor që zhvillohet një herë në javë në bashkinë e urës vajgurore në Berat, shoqërohet jo vetëm me mungesën absolute të higjienës së produkteve që shkojnë për konsumatorin, por edhe me bllokimin e rrugës, duke u kthyer shkak për aksidente. Produktet ushqimore ekspozohen në mënyrë skandaloze në mes të rrugës dhe askush nuk ka ndërhyrë për të ndryshuar gjendjen. Tregtarët improvizojnë në mënyra nga më të ndryshme të mundësi për të shitur produktet e tyre, por gjithçka ofrohet mes plurit të rrugës, baltës dhe ndotjes që le pas qarkullimi i automjeteve. Tregtarët shprehen se tregu është në gjendje skandaloze, por është i vetmi vend që bashkia ka dhënë në dispozicion për ta. 23 vjet, e njëta gjë. Tentimet janë këta bosh për këtë botë. 8 vjet. Keqim keq. Ça vendi do duket? Po ka, ne jemi në tymt këtu me. Parat i paguajmë, në tymt jemi. Ça normale do duket? Ja. Ça jene aty do kaloj makina tash, ne jemi të detyruar të mbledhim mallin se do vi makinat. Nga ana tjetër, qytetarët ankohen se nuk janë të sigurt për produkte që konsumojnë. Ky treg zhvillohet çdo fundjavë, por asnjë prej autoriteteve përgjegjëse nuk po ndërhyjnë për të normalizuar situatën dhe duke dhënë siguri tek banorët në atë çfarë konsumojnë.